Gjykata e posaçme ka shpallur fajtor dhe ka dënuar me 35 vite burgje Min Sherën, i akuzuar për vrasjen e biznesmenit Behar Sofia në ngjarje ndodhur në shkurt 2021. Dënimi është dhënë mungesë pasi Emin Shera rezulton ende në kërkim si organizatori i vrasjes së Behar Sofis, biznesmeni i njohur si padron droge. SPAK tha se nga hetimet ka rezultuar se Shera e ka marrë porosim për të ekzekutuar Behar Sofin dhe për ta realizuar vrasjen ka krijuar grupin kriminal. Pjesëtarët e grupit e kanë vëzhguar shënjestrën e tyre për 6 muaj me radhë deri në momentin kur e ekzekutuan mëngjesin e 25 shkurtit 2021 në afërsi të Piramidës në Tiranë. Shera akuzohet për vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal, mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe municionit kryer në bashkëpunim në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal, 127 vite burg. Ka dhënë gjykata e posaçme për 5 të dyshuarit për organizimin dhe vrasjen e Behar Sofis. Giuliano Visha, Leonard Gjigja, Skënder Vathi dhe Bujar Leza janë dënuar me nga 30 vite burg për ngjarjen, ndërsa bashkëpunëtori i drejtësisë që është edhe ekzekutori i Sofis, Ernejt Shyti, është dënuar me 7 vite heqje e lirie. Ai u arrestuan në malin e Zi teksa ishte duke punuar. Policia dyshon se shkaki i kësaj vrasje janë bërprishjet e pazareve të drogës.